24 nëntori shënon ditën ndërkombëtare të mbjelljes së pemëve. Në bashkinë e Korçës, sipas përgjegjësit të sektorit të pyjeve Johan Marku, bëhet e ditur se janë shtuar si përfaqet e mbjella me pemë. Nga këto, një pjesë janë me fondet e bashkisë e pjesa tjetër në bashkëpunim me gazilsin TAP. Shpërndarja është bërë kryesisht në Kloc, Voskopoj, Vithkuq e të tjerë. Gjendja në bashkinë e Korçës, për sa i përket pjesës së pyjeve, themi se është një gjendje shumë e mirë, duke parë se dhe bashkia e ka shtuar vëmendjen në shtimin e sipërfaqeve pyjore, duke qenë se në vitin 2020-2021, nga ana e bashkisë janë mbjellë rreth 118 hektarë pyje, të cilat janë mbjellë 180.000 fidan pyjorë. Përmendim fidan të llojit akacie, pishtë zezë, panjimali, gështenjë. Këto janë llojet më kryesorë që janë mbjellë. 30 hektarë nga këto 118 hektarë janë mbjellë nga fondet e bashkisë Korçë. 46 hektarë janë mbjellë në bashkëpunim me kompaninë TAP dhe 42 hektarë janë mbjellë me kompaninë Spikapak. Pyllëzimet kryesisht janë bërë në Klocë, në akacie Klocës, që quhet emërimi me emri popullor. Janë bërë në Vithkuq, në Polenë dhe në Voskopojë. Për Marko nuk përjashtojnë rastet kur ka pasur dhe prerje të paligjshme tek sipërfaqet me pyje. Gjatë periudhës së verës ka patur dhe prerje të paligjshme nga ana e kontrabandistëve e keqberësve, të cilët merren me prerje të paligjshme. Ka patur goxha nga ana tonë, ka patur dhe konstatime, janë referuar IKMTS, ka patur dhe disa bllokime dhe sekuestrime të materialit drusor, të cilat janë sekuestruar dhe janë përdorur për ngrojen e shkollave. Vitet e fundit i është kushtuar një vëmendje veçantë mbjelljes së pemëve, pasi janë rregullator për ambientin. Jo vetëm që pemët janë thelbësore për jetën, ato na japin një lidhje midis të kaluarës, së tashmes dhe të ardhmes. Pemët thithin dioksidin e karbonit, ruajtja e tij në drurin e tyre ndihmon në ngadalësimin e shkallës së ngrohjes globale.